Tani unë mendoj që arrestimi dje spektakular i gjyqtarës po? Më shumë se një operacion i suksesëm është një show. Pse e mendoni kështu? Sepse ka luru kriminal më të fort nga burgu. Edhe pashin dje nuk isha në praga në përdur. Po? Pra, shka do të thotë që e dërërët shumë shvecë. Dhe në qofë sa është një kursimtare e zonja, i ka mlevur parat të duhura, ka mundësi që në 25 pril të jetë e para në listët për deputet nga Rilindja në Kruj. Pra, ose në qarkun e Durrësit. Po? Pra, që do të thotë kjo? Kjo të regoj qartë edhe një herë. Që, qeveria e Rilindjes, që lomotiti aqë shumë që të kishtë sa më shumë gra në administratë, pra të kishtë femra në administratë. Të regoj qartë se ku janë, tyja në shëndetësi, dhe kjo tjetra në drejtësi, të reguam qartë se kush është të tyra e Rilindjes. Po e kush qjetë në Senkeleta Hoxës? U me ndoj se, pa Senkeleta Hoxës, qjetë një e mare, ky është Edi Rama, është Tilda Gjonaj, pra duhet i zhenë këta në pranga, të parët.